Muzik zbulon se vuan nga çrregullimi që po prek miliona njerëz. Nuk më lë të shijoj gjërat në këtë mosh. Muzik ka befasuar me një nga postimet e tij të fundit, duke folur hapur për një problem që duket po e shqetëson kohët e fundit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Reperi ka zbuluar se vuan nga ankthi, i konsideruar si sindroma e shekullit të 21. Përmes dy postimeve në Instastory, ai kalon të kuptohet se ka arritur të shpëtojë këtij çrregullimi që po prek gjithnjë e më shumë njerëzit. Është e trisht sepse ankthi nuk më lë të shijoj gjërat, aq më duhet në këtë moshë. Le të themi se dhe ankthi im ka ankth, ka shkruar Muzik.